Në 5 vjetorin e forumit për ndërtimin e besimit, misioni i Unmikut në Kosovë ka kërkuar investim të vazhdueshëm në ndërtimin e paqes dhe besimit për zhvillim shoqëror e ekonomik. Nën sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara për operacionet paqëruese, Jean-Pierre Lacroix, tha se besimi ka rëndësi boshte në shoqëri dhe institucione publike, pasi mundëson solidarizimin me njëri tjetrin. Ndërtimi i besimit rrit qëndrueshmërin dhe besimin e ndërsjell mes komuniteteve dhe institucioneve. Besimi është ndër elementet ndërlidhëse më të fuqishme nga se e ka mundësin e motivimit në nivele e masat e ndryshme dhe është halka më e brishtë që nënçmohet dhe vështirë i vendoset. Në kuadër të këtij forumi, misioni Unmikut ka implementuar më se 250 aktivitete e projekte për ndërtimin e besimit, ndërsa ka investuar rreth 12 milion dollar. Ruajtja e paqes efektive kërkon investim të vazhdueshëm. Përmes projekteve të ndryshme, ne vazhdimisht mbështetim komunitete të ndryshme si atë të Roma, Ashkalive dhe Egjiptianve, duke siguruar materiale shkollore për fëmijë, organizim të fushatave kulturore, artistike, kurse për teknologji informative. Me qëllim të rritjes së mundësisë së bashkëpunimit dhe tolerancës për të gjitha komunitetet, misioni i Unmikut në kuadër të kësaj ngjarjeje bëri edhe lansimin e qendrës së dialogut Barabar në Prishtinë, e cila është krijuar nga dy organizata joqeveritare.